Irani e ka sulmu Izraelin për më shumë se 40 vjet në vazhdimsi, po përmes moshave ose proksive. Asnjëherë deri tash nuk e ka sulmuar drejt për drejt, sikur se ka ndodhur para dy ditësh dhe nuk edhe ka marrë përgjegjësinë për sulmin që e ka bërë. Normalisht Irani është një prej pak shteteve edhe në atë pjesë të botës që ka projekt për zhdukjen e Izraelit dhe këto duhet ta themi te për qartë. Pra Irani ka pasur vazhdimsi projekt për zhdukjen e Izraelit, jo vetëm për mosnjohjen, pra ndallimin me shtete të tjera të botës arabe dhe islame, kryesisht është qëllimi politik. Pra qëllimi politik i Iranit është zhdukja e Izraelit. Normalisht në rrethonat e këtij llaki duket në budallaki e llojit vet. Sidoqoftë, ajo që është më rëndësi është që ky moment në përgjithësi është moment i rrezikshëm për sigurinë globale. Sikurse ka thënë institut kogja e njohur e politikës jashtme japoneze para dy vitesh, bota është në vitet 1930, pra kur një numër i superfuqive të mëdha është duke tentuar që ta rizonoj, pra të ndaj zonat në përbot, dhe kjo lufta mes demokracisë edhe diktaturës apo autokracisë është jashtëzakonisht e madhe. Irani është pjesë e kësaj që quhet në siguri globale boshti i së keqes, pra ku është Rusia, Kina, Korea Veriore, Irani, Serbia në Ballkanin Perëndimor, Belorusia në Evropën Lindore, pastaj delte Venezuela dhe në numër i shteteve që tashmë kanë ngushtet në Afrikë. Pra normalisht është e lidhur edhe me sigurinë tonë, jo vetëm çka ndodh aty. Po sigurisht do vlosen për sigurinë, por më intereson është Irani që rrezikshëm sot që mund të përshkallëzojë një konflikt, së më thonë, më të madh, ndoshta edhe global. Normalisht se përshkallëzimi i një lufte në shkallë gjatë në lindjet mesme, mes Iranit, Izraelit, apo shteteve tjera, absolutisht do të ketë ndikim në sigurinë globale dhe ka mundësi që të ndezë luftë globale dhe luftën e tretë. Sa se kuptoj Irani sa i dobët desha? Nuk është Irani as më i dobëti, as më i forte, mbetet tek 15 shtetet me ushtrinë më të fuqishme në botë, 15-17 shtetet në botë, si të qoftë, ndërlidhja këti boshtit të së keqes, është jashtëzakonisht e fuqishme mes vete, dhe qëllimet e tyre janë të njëjta. Pra ta sulmojnë demokracinë, ta zhdukin demokracinë, ta luftojnë këtë imperializmin, sikurse i ka thonë më herët, dhe të njëjtën kohë ajo që është tepër më rëndësi, dhe sidomos për shtetet e vogla, sikurse është edhe shteti ynë, është rreshtimi. Pra shtetet të cilat nuk dinë të rreshtohen në këtë lloj kriza globale, humbjen e kanë të sigurt, ndërkat shtetet të cilat kanë qenë apo janë të rreshtuara mirë ose ka demokracia dhe shtetet demokratike dhe tentojnë që të largohen apo shkaktojnë lëkundje të raporteve, atëherë realisht janë vetë duke rreziku sigurinë kombëtare. Zoti Berisha, realisht, burimi po thëtë që rëziku s'ka kalu, unë mendoa që a ditë kërë kapën ata dronat në erë, unë mendoa që Irani e kuptoj, dhe më dhonë, pa fuqinë e ti, a mund themi që ka përfundu, apo vetëm është një fillim? Jo, shefe, kjo natyra konfliktit të vendeve të rajonit, lindin e mesme në përgjësi, me theks në raportet me Izraelin, Iranit dhe simulimet që e bën kjo organizatav të tashme e nëcilësuar terroriste që disa prej ty u dheqin në regionet sektuara, është një karakterit geopolitik shumë kompleksiv, nuk është një diçka që ka një fillim, apo një përfundim që mund të ketë, sepse këto vazhdojnë natyrat e konflikteve tash, jo vështë formave asimetrike, por dhe thjesht jo konvencionale, po vazhdojnë edhe me tutje. Gjithmonë, këto konflikte kanë pas tensionet e larta, janë shupër tensionet e larta, dhe normal se shqetësimi i Izraelit në këtë rast është i drejt, për shkak se dihet që Irani ka pas një influencim të madhë në organizatat terroriste që janë qëllësuar në botë, si kështë Hezbollahun që e përkrahon në Liban e në vendet tjera. Mirë po, ky sulmi që ishte i ditës 13, po, me dronë, nuk është një diçka e re, ka ndodhur më herët. Irani shuhet për prodhimin e tyre,
jo vetëm dronëve standard, por edhe dronëve kamikaz, të cilët i ka siguruar edhe Serbia prej tyre, siç ka deklaruar vetë. Dhe këto sulme me dronë kanë përsëritur edhe herëve të kaluara. Izraeli ka bërë vetë deklarimin qeverisë në atë kuptimin se ka pasur sulme dhe reagimi i saj ka qenë shumë i ashpër, që unë konsideroj të drejtë nëse është cenuar paqja dhe është cenuar jeta e qytetarëve të zakonshëm. Prandaj këtu na duhet mendej të jemi të kujdesshëm, duhet përcjellur me kujdes, sepse unë mendoj se këtu do të cilë një krizë në lindjen e mesme, e cila është e njohur për historinë edhe për ne të gjithëve, se deri në çfarë përmasa shkon, edhe se sa implikon botën demokratike në mbrojtjen e vlerave të demokracisë që janë tash për tash shumë në rrezik në një pjesë të madhe të botës. Ndërkohë, zoti Humolli, nuk e di si mund të reflektohet, pra zoti Berisha po thotë që mund të jetë, si më thon, e lokalizuar në vetë lindjen e mesme, nuk e di se si mund të reflektohet kjo krizë eventuale edhe në rajon, në rajonin tonë, po flas. Po, praktikisht në përshofëm së sot që bota është e vogël. Përshofëm, ne e kuptuam s'paku një 3-4 orë për para se i ka njës dronat, i ka njës raketat, Irani për Izraelin. E diri sa, ne e kuptuam këtu në Prishtinë, Izraeli sigurisht e ka ditë, Amerikanët e kanë ditë, halo, pa e dhez, ato dronat e kanë ditë që i kanë me unisë. Dhe këtu konflikte, pisa moj men, vazhdimisht ka konfliktet natyra ndryshme. Tash për shofëm direkt, pishe qytetarë, për para kanë shpa institucionet ndryshme, kurse sëtë pishe edhe qytetarë. E tash në kuptimin e, dëshërëj në kuptimin politik mi patë kjo avantur e Iranit, për në duke të është njëjtë si kur këto grupet palestineze që bënë një loj avanture edhe me koste shumë të madhe për populatën palestineze. Pe pas për krajën ndërkëntarë, pe pas... A do të këtë një koste edhe për Iranin të kjo avanturë? Tash, krejt kjo koste që ka kushtu këtë një, ka qenë përshkak se këto grupe kanë qenë të ndikume prej Iranit. Edhe Irani u dash disi me, si me thonë, me i rehabilitue veprimet që i kanë zitë. Po jo mi bindu që këto veprime i ka bo Irani përshkak që i kanë zitë ato grupe me sulmoje Izraelin, edhe praktikisht me thonë që tash bolë, se ma apshen une janisa dhe s'kujta me bo kurgjë, edhe ju tash rëni rahat shuni. Do me thonë është një situatë që ma shumë për mendimin tim, kjo veprime Irani tashtë, se është një luft në mes Iranit dhe popullatës arabe, shtetet e arabe. Përshka ndikime fetare ndryshme, ndikime fetare Iranit është të popullata sektet ndryshme, për që janë arabe, edhe ta shajt Iranit dënë me bo një ndarje në mes arabeve, më thanë popujve arabe, me pas një dasi edhe me bo të pa fëqeshëm për interesat vetat të Iranit. Se më shumë i bindu që Iranit ka ditë që s'ka mundësi kur gjumë i bo, ose që shë deklarun që i këna informuaj shëbë banë për këtë. Para duhet ashtë përgëditit Irani për në sëllmë që mund në cilin të bëmë? Izraeli, me sa di, ka, më shpe thonë me, ndoshta 20-30 herë, e ka gjurë raketa, e ka gjurë me aviona, gjithë dhe pozicion strategjik që e ka vlerësua që i komën si Irani, me rëziku e Izraelin e ka godit që mëti. Më thonë, nuk është diqka risi. E ta shë kuptimin e qësajnë, në kuptimin politik, besoj që edhe Izraeli edhe Shqibaja ka me vlerësu a dojnë Iranin me majt të fëqishëm për balë Arabve, apo dojnë me dëpsu pozicionin e Iranit për balë Arabve. Pra shqy si qëtash, momentalisht Arabt organizativisht janë shumë dëbë, edhe tash ka mësi më pje kushtet për me shkatru e edhe Iranin. Për Iranin ka mësi me shkatru bashkë me Arabt edhe me Pakistanin. Më thanë, kjo është qështje strategjike që është e vlerësan edhe Amerikanët edhe Izraeli. Izraeli në këtë rast është i vedishëm për forësën e vete, i vedishëm për krahjen që ka prej alatit matë fëqishëm, i vedishëm prej superfëqive ekonomike që ka për krahjen prapë. Ne e patëm grupin gështatë për e herë, halo pashku raketat në Izraeli, u bonën bashkë edhe diskutun këtë problemë.